Prokuroria Speciale e Kosovës njofti të mërkurën që lan pasi kanë ngritur akt akuzën e 25 personave, në mesin e tyre dhe Milan Radojtiçi për sulmin armatosur në Banjsk. Të përfshirë sipas prokurorit të rastit Naim Abazi, kanë pasur role të ndryshme brenda grupit të tyre kriminal, duke filluar nga organizimi dhe drejtimi i aktiviteteve terroriste, deri te financimi dhe shpërlarja e parave. Në mesin e të akuzuarve kryesorë dhe individi me pozitë kyçe, si u dhe heqës i grupit Milan Radojtiçi, i cili ka luajtur rol të rëndësishëm në koordinimin dhe veprimtarinë kriminale, tha Abazi në një konferencë për media të mbajtur të mërkurën në Prishtinë. Dhe në lidhje me këtë temë, në një prononcim ka folur dhe deputeti Enver Dugolli, sipas të ngritja kësaj aktakuze, është një lajm i mirë ani dhe pse i vonuar. Deputeti shton që me ngritjen e aktakuzës mund të përfshihen dhe elemente të tjera të agresionit nga Serbia. Ngritja e aktakuzës është lajm i mirë ndonse i vonuar, besoj që aktakuza dhe mundet më u zgjeru që të përfshi sakt të gjitha elementet të agresionit që ka ardhur nga Serbia, u shpreha ai. Në fund, deputeti nënvizon që ky grup terrorist ka pasur një mbështetje nga strukturat më të larta të Serbisë zyrtare. Pra, grupi terrorist nuk ka mundur të veprojë pa një platformë dhe plan të mbështetur, organizuar nga strukturat më të larta të Serbisë zyrtare, përfundoi deputeti Enver Dugolli.